Për njerëzit që në fillim të herës fjala e shkruar konsiderohej surrogato e fjalës gojore dhe vlerësohej në atë kohë mësimdhënie e folur. Ushtrohej oratoria. Platoni zhvilloi dialogun filozofik në kohën dhe vendin ku mjeshtri zgjidhte dishembullin e tij. Duhet thënë se në atë kohë zakoni të shkruarit i bëri njerëzit të komunikojnë dhe një herësh të harronin ushtrimin e kujtesës. Edhe pse shkrimi nuk përbënte qëllim, që në antikitet ndoshta ishte pranuar fakti se shkrimi ishte vetëm mjet. As vepra nuk përbënte qëllim, as ripunimi apo vetë botimi më pas nuk përbënte dhe nuk hynte në logjikën e qëllimit. Shkruaj funksionon si dikush tjetër prej vetes dhe për veten, që në kushte reale mund të konsiderohet si një neo-identitet apo mund të përkufizohet ndryshe me shprehjen "çka bëj është dobishme", sepse dija ekzistoi përpara tekstit dhe kjo nuk ka nevojë për identitetin e askujt. Prandaj, që në hershmërinë, në lindjen e tij, libri nuk e përzgjodhi lexuesin, dhe që nga ajo kohë zhvillimi i procesit mendor tek njerëzit përpara zërit vuri penën, duke përjetësuar librin në regjistrin e dritës. Libri. Për së veti, si vetë Zoti që nuk duhet përfshirë në teologji, një lloj shndrohet në pasqyrë, çka bën të njohur tiparet tona si lexues. Vetiu farkëton në arsyen njerëzore besimin, çka arti si frymë dhe shpirti kërkon prej secilit. Librat janë në mënyrë jetese, si raste të vogla të rregullsisë në një botë kaotike, apo edhe si një lidhje kurioze me kohën. Libri është ëndra në hapësirën dhe kohën e botës. Është lexuesi mendja që ëndron, është vetë bota ëndra e tij. Libri ndryshon kultura të tëra, si vetëdije. Libri kultivon individ të vetëdijshëm. Kur ka vullnet tek libri njeriu gjen mënyrat dhe pas çdo leximi i shumëzon ato në mënyrat e ekzistencës së tij. Librat na kanë dhënë shpresën. Është prania e sekujt dhe drita e kuptimit të vetvetes. Ndaj, në emër të arsyes të ofrojmë librin si një fakt të pashpjegueshëm, hapësirën ku diçka tenton të lindë si shqetësim i përsosmërisë. Është lexuesi që krijon pararencin e tij si lexues. Libri në unin e tij. Në unin e pashkatrueshëm, një mëgjithësin, në unin e shpirtit, uni im, u trashëgua libri unik dhe i vërtet. Me të vërtetat e përjetshme, libri u shndrua në një dritë të mbar e shpirtin një strofull besimi. Libri shenjtëron germën në përjetësinë e shpirtit, atë të ashtu quajturën germa e Zotit e quajti poeti. Dëshmia e secilës është shkak i krijimit. Libri u basy, drita e sekujt, çdo ditë e parë e zgjimit në këtë botë, përpjekja e fundit në çdo lindje për vetvetes. E gjithherë kërkon çfarë është shkruar, çfarë është libër, çfarë është në gjuhën tonë, aty bota është e bukur, pra e parë thjesht. Libri, njësoj si historia, arrin të ruajë të vërtetat të çmura, që lëvizin dhe zbulohen gjithmonë drejt kuptimit të fjalës. Një herësh, duke shpëtuar kësaj të mos përfundoj në forma të gurtësuara, fluorosur në raftet e bibliotekës. Ribotimi do të thotë të sillen në vetë praninë e tyre gjithmonë
si një maksimum i mundshëm në mbushullinë e të lexuarit, te zanafilla, te përpjekjet, te befasia, si lojë në kufirin e mundësisë dhe të pamundësisë, duke bërë pjellor të lexuarin në hapësirët e mëtimit, gjithmonë të pranosh vetveten, individualitetin si një fillim pushteti për të kuptuar më së pari pushtetin që ushtrohet mbi ne. Çdo ribotim e vendos librin në një cak historik, për të hapur një dritë nga ku mund të ndriçohet vetë e vërtetë. Mandje edhe në ato të vërteta të ndrydhura dhe të shtrembruara në kornizet e ngushta të historisë. Në ribotimin e tij, libri arrin të shënojë fundin e përdorimit akademik të librit, përdorimit konservator. Prania e librit thjesht mbetet rrëfenje pamundësisë të lexuarit, aty ku zëfill vetë leximi, në përhershmërinë e gjërave që kërkojnë një fillim. Kështu, libri arrin të ribëjë vetveten me kokëforcinë e mendimit se nuk mund të jetë rob i domosdoshmërisë së diçkaje, sikurse për dikë nuk mund të afrojë komfortin e vërtet të gjërave, por të lidhë mundësinë e të lexuarit, serinë e të lexuarit, që shoqërohet ngaherë me paradoksin e vet të lexuarit keq. Libri, njeriu në shenjtërinë e tij. Bota ekziston për të dalë në një libër, thot Mallarmé. E në praninë e tij, libri fitoi shenjtërinë. Në vlerësimin e tij si shkollë, e përkohshmja bëhet shëmbulltyr e së përjetshmes. Dhe libri, si prani, refuzon të komunikojë për të mbetur ai që është. Jo, tashmë ai është, ekziston. Libri, syu dhe mendja në vullnetin e lexuesit. Çdo libër përfundon si një copës e historisë intime. Pse jo, për secilin një rrezë shpëtimi, sido e besueshme apo e pabesueshme, kur vetë marrosja e botës tashmë të plakur është poezi, e fsheta e saj është mbijetesa. Prandaj u shkrua libri për të qenë jeta e njeriut. Vetë bota sundohet nga personazhet si portretizim i njeriut që jeton vetvete. Lexuesi. Te lexuesi fillon vlera e librit si urti. Te libri nis liria e njeriut për me besua. Të ecësh gjithmonë likthi është lexuesi. E ndoshta kësisoj lexuesi nuk i përket zanacive, sepse nuk di të bëj asgjë, veç ndriçuar është në udhën e njerëzve, të besoj te libri. Ku libri bëhet hija jote, jeta jote, një faqe e shkruar, gjithçka e shkruar mbetet vetëse nga zllim për plotni e shpirtit. Aty vetvetja bëhet përmas dhe libri vetë prani e interesit për ty, si të ishte një pjesë e dhimbjes tënde. Ndjen si të vështrojnë sytë e librit, një vështrim i fundëm. Si fiket jeta e njeriut, si fiket libri në jetën e së kujt, përjetësia e librit. Libri një urtësi e munguar. Dhe pse librin mund ta gjesh, mund ta fitosh, me librin mund të jetosh. Vetëse librin nuk mund t'ja mësosh të tjerëve, nuk mund t'ja transmetosh dikujt. Libri në kohën e tij. Në çdo kohë, libri nuk ishte vetë qëllimi. I tillë gjithmonë mbeti në të tashmen. Libri prani e dijes në të shkuarën e tij, thesar i çmuar në të ardhmen e tij. U bë në çdo stin libri pjesë e jetës së njeriut, kapur në kurthin e zënkave të padijes, u bë pjesë e luftës, e dëshirave që ngren kryje kundër fatit, u bë vetë angazhimi në jetëshkrimin e njeriut. Ditë pas dite, thelbi i librit u bë të lexuarit, si e vërteta e tij e pavarur. Ditë pas dite, libri arriti pambarësinë e tij gjatë leximit dhe një herësh varësia e varur bëhet pavarësi e pavarur. E libri mund të pranohet si e vërteta thelbësore, por edhe si gabime të rastësishme. Mund të pranohet libri si vetë dialogu me lexuesin e tij, apo edhe vetë intonacioni që imponohet zërit të lexuesit. Pra,
Gjithçka e bën njeriu të besojë më shpejt në mekanizmin e përmasat e shpirtit. Të gjys pasionin në thellësitë të ndërgjegjes, të shuaj agoninë e dëshirës dhe të ndriçoj të fshetat e kujtesës. Dritë, dije, në përmasat e qenis, aty edhe qartësia e diturisë nuk i kundërvihet vullnetit. Aty vetia shndrohet në prani e unitetit të mbrëmshëm. Në vjeshtën e jetës së tij, libri është një marrëdhënie e pajisur me komunikim apo edhe një drejtim marrëdhëniesh të pafundme. Kësaj pas këtij librit mund të besojmë se shpirti është vetë iluzioni i botës. Nëse do të pranojmë se lexuesi është mbret i fjalës në tokë, atëherë kryqëzimi i shpirtit është e fjala dhe kryqëzimi i dijes ka mbetur te libri. Për ta veçuar për së mbaj se kësaj libri nuk bën pjesë tek gjesendet e reklamës, apo të jetë në pararoj të diçkaje moderne, si vetë shansi i banalitetit dhe të pamundrës. Çdo gjë ka mundësi si libër, sikurse ndryshimet e mëdha fillojnë me vendimarrje të vogla. Libri në lojë me vetat e njeriu. Libri instrument të luajmë me arsyen. Libri të ngjall interes, kënaqësi, diçka transparente në nivelin e asaj që është thënë. Në maturinë dhe besimin e një teksti të përdorshëm, libri bën të besosh si të vërtet imazhi që e ndjen se e ke pranë vetes. Libri, universi harmonik i jetës, si veprim, si shpirt, si arsye. Libri të skllavëron, njëherë të zbukuron shpirtin. Libri është fjala që zgjon shpirtin. Libri është zëri autentik që bën vetveten, një zë paralajmërues, një zë vegimtar. Libri është vetë mundësia për të pranuar si arrihet njohja e vërtetë dhe e besueshme. Kozmosi është veprimtari e botës së shpirtit. Aty libri përballet me kohën e tij dhe në çdo kohë mbetet një thirrje ndryshe. E kjo prania e secilit të lexojë me sytë e vetvetes. Libri, një sen navnimtar dhe i dhimbshëm, një lot në syun e universit, një pikë vese në shpirtin e natyrës, vetë e pathëna në dëshminë e saj, vetë ekzistenca në përjetësinë e saj. Libri është filozofia e njeriut, pra një përvojë e shpirtëzuar e njeriut. Kur të gjithë njerëzit e kanë një dhimbje, më bukur, libri e ka shoqëruar njeriun si një lot të dhimbjeje, një dramë, apo një lot që të rëshket nga faqet që pikon pa bindur, sepse ne duam të shfaqsohemi edhe kundër vetes, që do të thotë se nuk kemi lexuar drejt, se nuk na kanë lexuar drejt. Dhe kjo natyrisht për ndonjërin, për shumë syresh është e dhimbshme, është dramatike, është fatale. Dhe kjo mund të na ndodhë në adoleshencë, mund të na ndodhë në rini, por mund të na ndodhë edhe në pleqëri. Por si mund kjo? Përse e gjithë kjo, ku shumë syresh nuk dinë të lexojnë? Po libri tashma e ka gjetur lexuesin e munguar. Libri, arsye në veprim. E pra, sot libri është arsye në veprim. Në praninë e tij, libri zbulon botën dhe veten në të. Libri, pjesë dhe arsye e botës, përfaqëson ndërgjegjen e jetës. Libri hamundësohet si një përsosmëri superiore e krijimit. Natyra e librit është natyra e përcaktuar e veprës, si vepër e përcaktuar e njeriu. Hedhur në ekzistencën e saj, vepra si libër bëhet një vend takimi i të veçantës dhe universales. Prandaj askush nuk e përcaktoi. Libri tashmë ka zënë vend në mbretërinë e shpirtit.